Përshëndetje të gjithëve. Në ditën e sotme do sjellim një recetë tepër verore. Është e thjeshtë përgatitja dhe ka shumë pak përbërës. Është risotto me makarona, janë ato makarona thelb dhe domate. I shikojmë të gjitha procedurat rradh njëra mbas tjetrës. Fillojmë nga puna. Kam grirë një qep paraprakisht e kam prerë në pjesë shumë të vogla. E vendosim në tenxhere, duke i shtuar pak kripë, 50 ml vaj ulliri dhe do ta vendosim në zjarr derisa qepa të karamelizohet, të marrim pak ngjyrë të errët. Ndërkohë që qepa skuqet në zjarr, ne do merremi me domate. Nuk i peshova. Këtu kam domate pomodorini. Do t'i ndaj në dy pjesë. Ne gati dy grushta me domate pomodorin. I ndajmë në dy pjesë dhe t'i kemi gati për t'i vendosur në zjarr. Presim edhe domaten e fundit. E domatet tashmë janë gati. Edhe qepa në zjarr, si e shikoni, ka filluar të marrë ngjyrë. Sepse duket e errët, nuk është djegur, thjesht ka marrë atë ngjyrën e karamelit. Shtojmë domatet pomodorini. I shtojmë pak kripë, do t'i vendosim kapakun dhe do t'i lëmë sa domatet të shpërbëhen. Pasi i kemi lëmë për 10 minuta bashkë me qepën, domatet si e shikoni ka lëshuar lëngjet dhe janë shpërbërë. Në këtë moment do shtojmë 2 filxhan çaj me makarona, kam zgjedhur këto makaronat elb. I përzijem për 2-3 minuta dhe më pas do t'i shtojmë ujë. Mund t'i shtoni edhe lëngmishi, por unë sot do t'i shtoj ujë. Në tenxhere kam shtuar 2 filxhan me makarona elb dhe ujë do t'i shtoj 5 filxhan. Janë të njëjtët filxhan, janë filxhan që mbajnë 200 ml ujë. Vazhdojmë të shtojmë dhe 3 filxhan të tjerë. Shtojmë dhe filxhanin e fundit, vajtëm 5 filxhan çaj me ujë. E rregullojmë masën me krip, i shtojmë piper të zi. I bëjmë një përzierje të mirë, do t'i vendosim kapakun dhe do t'i lëmë të zinë për gati 15 minuta. Më thëmë ka një zierje më të gjatë nga makaronat e zakonshme. Në fund fare do t'i gri gati 50 gram djath kaçkaval, ose çdo lloj djathi tjetër që shkrim dhe një lugë gjalë. Djathi sa po pije në kontakt me makaronat, fillon dhe shkrin me një herë. Shtojmë dhe gjalpin. Vazhdojmë t'i bëjmë një përzirje, të fikim sopën dhe janë gati për të shërbyer. I shërbejmë të ngrota, konsumohen edhe të ftohta, por ngurtësohen pak, të ngrota shijojnë edhe më shumë. Për dekor mund t'i shtoni bishta qepe ose majdanos si po i shtoj unë. Dhe dreka jonë jo më shumë se 30 minuta përfundoj të rësisht. Ja dhe momenti i provës, jam plot aromë mirë, sigurisht dhe shumë shije. Ju falenderoj që më ndiqni.